Shoqata e gazetarëve konsideron se sulmet ndaj gazetarëve, kameramanëve dhe fotoreporterëve vazhdojnë të mbetet të pandëshkuara dhe truan si kjo gjë mund të nxisë në përsëritjen e tyre në të ardhmen. Gjatë prezantimit të dy publikimeve, Kronik për pasigurinë e gazetarëve dhe sulmet ndaj gazetarëve më 27 prill në Kuvend, kryetari i Shoqatës së Gazetarëve të Maqedonisë Mladen Çodikovski, ta se tentojnë të rikujtojnë qeverisë dhe prokurorisë themelore publike se edhe 3 vite pas hyrjes së dhunshme në kuvend, nuk ka asnjë fajtor dhe nuk është nisur asnjë procedurë përgjetje dhe ndëshkim të sulmuesve. Në 5 vitet e fundit kishte sulme fizike, verbale dhe thyrje të pajisjeve, shkatrim të mjeteve të punës së gazetarëve. Shqetësues mbetet fakti se mbetet e lartë shkalla e pandëshkueshmërisë së sulmeve të tilla. Gazetaria është një ndër profesionet e ralla ku puna e mirë shpërblehet me dhunë, kërcënime dhe etiketime, ndërsa dhunuesit shpëtojnë pa u ndëshkuar. Tha Mladen Çodikovski, kryetari i Shoqatës së Gazetarëve të Maqedonisë. Në bazë të një studimi të bërë nga Platforma Rajonale Ballkanit Perëndimor për përfaqësim të medjave dhe mbrojtje të gazetarëve, thuhet se nga viti 2014 e deri në vitin 2018, në Ballkanin Perëndimor rezultojnë gjithsej 468 sulme ndaj punëtorëve të medias, dhe ajo që është e përbashkët në të gjitha vendet është niveli i ulët i zbardhjes së këtyre incidenteve nga ana autoriteteve, veçanërisht kur sulmuesit janë pjesëtarë të ministrive për punë të brendshme ose janë përfaqësues të pushtetit ekzekutiv ose partive politike.